Hezbollahu raporton se gjatë natës ka lëshuar më shumë raketa në veri të Izraelit. Grupi militant thot se shënjestroi pozicionet e artilerisë izraelite në Dishon dhe Dalton, në Izraelin verior me një breçori raketash. Ai gjithashtu thot se ka hedhur raketa në një mbledhje të forcave armike në Iran, një vendbanim tjetër në veri të Izraelit pranë kufirit libanez. Më herë gjatë natës, Hezbollahu shënjestroi vendbanimet izraelite më në perëndim, raportuan ata në Telegram. Një ditë më parë, grupi militant pretendoi se kishte shënjestruar një bazë ushtarake pranë Tel Avivit, me dëmë të raportuara në Izraelin qendror. Ushtria izraelite ka vrarë një komandant të Hezbollahut në një sulm të djeshëm në zonën e Beirutit. Forcat e mbrojtjes së Izraelit thonë se Suhail Hussein Husseini luajti një rol vendimtar në transportin e armëve midis Iranit dhe Hezbollahut. Ende nuk ka asnjë konfirmim për vdekjen e tij nga Hezbollahu.